kur po bot, po dujeva me muze. Është një premtimi juaj në zgjedhje, po që ende nuk ka fillu si projekt. Kur kom e pas, po dujeva muzeun? Kini të drejt, po dujeva se ka pas galerin, po tash ma ka galerin, po dujeva... Mirë, galerin po, për galerin jemi të informume, edhe artin apsira publika është gjusë më i përmushur, por që për muze? Jemi duke bashkunuar me Ministrinë e Kulturës, që të fillojnë procedurat edhe të bërjes e muzeut, ose themelimit të muzeut të... në Komunën e Budives, dhe në po shpresoj tash nuk po guxoj t'ju premtoj që më rana këtij viti do të mujmë realizu, por jemi në prag të përgatitjes së dokumentacionit për me mujt me fillu si proces, e kemi objektin ku kemi planifikuar pak a shumë ta vendosme, dhe sigurisht që na nevojiten disa investime shtesë që duhet i bëjmë këtu, dhe unë besoj që edhe muzeun e qytetit do ta ketë po drejtë.